Shiko, reforma ndrejtësi nisi vetëm duke të arrestuar njerëzit të cilët aderonin në Partinë Socialiste. Ministra pa punë. Po shkonde më shumë. Në një moment, reforma... Te kalua plani andej? Jo, në një reform të tillë duhet marrë mas. Atëherë nxirret Zoti Berisha. Zoti Berisha edhe po të kaluaj me atë historinë e parlamentit, pra pas kush nuk mund ta shoqëronte dot. Këta ata kanë frikë. Kanë frikë? Po të gjithë kanë frikë. Ç'do thotë kanë? Zoti Berisha ka 5 ditë që e akuzon Spaku dhe është i dyshuar për një vepër penale dhe kur kush nuk i afrohet dot që ti thot je i akuzuar. Bëhet një gjyq në GKKO dhe gjyqi është me avokat kryesisht, cilit nuk e njeh as Zoti Berisha dhe as kush. Zoti Berisha del sot dhe në vend që të jetë në procesin gjyqësor, thot se është duke u bërgati për i protest, e cila mund të nisi paqësore, por mos bindja civile thot nuk është në dorën time. Pra, tamam, ka një ide për i protest të dhunshme. Zoti Berisha ka i thartë më të mdhej në këtë vend. Kjo është, këtë nuk e mohon dot askush. Se çfarë ka ai në kokë për të ardhmen është një tjetër gjë. Në të njëjtën ditë me Zotin Berisha në proces SPAK nxjerr dhe historinë e bashkëshortit Olta Xhaçkës. Për mua janë dy histori të njëjta.